Shikues të ndëruar, përshëndetje, jeni me misionin Spektri Egjiptian. Për nder të manifestimit të 10 vjetorit të pavarësisë së Kosovës, Këshilli Konsultativ për Komunitete ka organizuar festival multikulturor. Në këtë edicion ju sjellim kronikën për infrastrukturën, e cila mbetet shqetësuese për banorët e komunitetit egjiptian në fshatin Banjë të Istogut. Flasim edhe për reaktivizimin e klubit futbolistik egjiptian Fari Vraniqi, i cili ka nisur turnirin e parë për këtë vit, por që ka nevojë për mbështetje. Në organizimin e Këshillit Konsultativ për Komunitete, për herë të parë është organizuar festivali multikulturor me komunitetet Joshumic, qëllimi të cilit ishte kremtimi i 10 vjetorit të pavarësisë së Kosovës, por edhe socializimi dhe njohja me kulturat e komuniteteve në vend. Në 10 vitin në pavarësinë Kosovës, kjo është Këshilli Konsultativ për Komunitetet që funksionojë me Nazirës Presidentit. Në herën parë ka marrë iniciativë në organizën një festival multikultural të në Prizren, ku është të marrë pjesën në kretë komunitetin Kosovës. Jeni të bo promovimi kulturën, gjuhën, traditën, folklorin e komunitetet me një porosi që në Kosovë ka vend për kretë komunitetet edhe duhet me respektu njëni tjetër edhe me ditë vlerësinë e kulturën njëni tjetër. Dërsa përfarësuesi egjiptian nga Këshilli për Komunitete, Adem Abazi, foli për rolin e komunitetit egjiptian në këtë festival. Këtë manifestim ka marrë pjesë edhe komuniteti egjiptian me këngë dhe valle të grupit yjen nga Istogu. Urojmë që kjo vit të jetë vit i sukseseve në gjitha sferat të jetës dhe urojmë që vitin e ardhshëm të manifestojmë edhe me të arritura sa më të mëdha dhe më të mira për shtetin e Kosovës. A më mëni që duhet me pas kësi loj aktivitete ma shpesh, gjitha komunitet? Po, pa tjetër. Ne dim se Kosova si shtetë është multietnik dhe gjithsesi duhet sa më shumë të kem kësi manifestime, besoj që në të armen do të jenë këto në njërin tradicionalit të organizuara. Pjesëmarrësit nga komuniteti egjiptian, të cilën u përfarsuan nga organizata multietnike Visioni 02 nga Istogu, u shprehen të gatshëm të kontribuojnë në promovimin e kulturave të komuniteteve. Kena marrë pjesë me grupin yjet që funksionon në kuadër të shoqatës multietnike Visioni 02, një grup multikulturor, multietnik që përbën grupe të ndryshme etnike dhe ka qenë një sukses i madh. Kjo natë, kjo ditë që ka tregu bash tamam integrimin e gjitha komunitetet në shoqëri, besoj dhe do të punojmë këtë ditim që ky manifestim të jetë tradicional dhe të festohet ashtu që ka hi e Kosovës. Këto aktivitetet duhet të jenë të pandashme dhe të festohen bashkarisht me të gjitha komunitetet për çdo fest zyrtare në nivel shteti apo në nivel komune, ku do të marrin pjesë të gjitha shoqëritë kulturartistike dhe po ashtu mendoj që kjo fest të 17 shkurtit jetë fest tradicionale dhe të festohet bashkarisht me të gjitha komunitetet. Jo vetëm pakicat, po të kyçit të mazhëronca, sikur që ka tregu rezultat shoqata jonë që është multietnike e me kulturë, traditë dhe zakone të përbashkëta ashtu siç i kemi të përbashkëta në mazhëroncën. Kemi ndini knaci të madhe sot këtu që jemi në manifestimin e ditës së pavarësisë, duke festuar gjithë së bashku 10 vjetorin e pavarësisë. Me cilën kohë kryesisht edhe çka keni dashur me tregu si pjesëtar të komunitetit egjiptian? Po ndëgjohen e kam kënu sot një këngë katolike musliman, da më thonë këtu i përket një bashkëpunimi që të gjithë jemi të njëjtë në Kosovë të jetojmë së bashku. Pra. Aktivitetet e tilla që kanë për qëllim promovimin e kulturës dhe traditave të komuniteteve, priten mirë nga pjesëtarët e tyre.
Ata shpresojnë se ngjarje të tilla do të kenë mbështetje në institucioneve dhe të jenë të manifestim tradicional. Ndrojmë temë. Flasim në vazhdim për hallet e pjestarve të komunitetit egjiptian në banjë të Istogut. Kundërmimin nga mungesa e sistemit të kanalizimit, rreziku i përhershëm nga vendosja ule të trafëve elektrike në shtylla, por edhe infrastruktura dobët që nga pas lufta po i shqetson banorët e fshatit banjë të komunës së Istogut. Ata thonë që janë lënë anash nga institucionet komunale. Gjendja jonë është katastrofale. Mas pari, ujnat zezat kemi, dhe më thonë, kanalizim s'kja, asfalti, kur të bjenë shiu, s'kan asmija ka me dalë. Imi konë komune, imi janë ku, as kush nuk përzigjet për këtu sene. Këtu uj me po, s'mujnë asmija me dalë. Si lej madhi, shkojnë shkollë i kam 5.000, shkojnë shkollë, katë shkojnë këtë kamët, uj, kur të vinë, smuhen, ma kanalizimin e kam këtu, në mrena, në barë, s'kem ku me gjujtë, s'kem parë për me pagu, dhe më thome gjujtë këta ujnat e zeze. Shkojnë komunë, cila ka qenë përgjigja të me? Ka thonë, vimë. Ata thojnë, si vim s'ka problem, si nuk vin kërkush heq. Kërkush nuk vjen as kujdisot për neve, dhe më thonë, për neve egjipianve, s'po kujdisot kërkush heq. Problemet në infrastruktur nuk janë të vetëm për këta banor, ata theksojnë rrezikun nga vendosja shume ullët të trafove elektrike që mbeten shqetsuese për fëmijet të tyre. Është problemi i që ti sahatët keket, se kjo kushia thmit vogël ka, unë e s'kam, po duhet mirujt edhe që ta thmit vogël, ata janë thmit, vinë moment, im shojnë, a i qesin duhet të runa zët, ndodhe dhe ma e keqe. E dyta, mu kur ma kanë marun, di ma të shpinë gjithu, mi kanë thonë 265 metra kabel, instalimit rrymes. 260 metra që kja kabel, se kësi shijet, kja është për një shpi, nuk ka për 10 shpia. Keki nuk e vetë konin, veç vjen e montan edhe ec, a skallët nuk i interesan ma. Duhet me marë edhe komunja në shetim për punë. Mas pari për punë ndimë socialjave, e dyta urnjave të zeza, e treta për që të instalim të rrymës, shkaj për ketë minoriteteve, në boj. Na thuja që tu shkaj jemi, 6-7 shpi, si jemi fukaralak, as kush nuk vjen, as me vizitu, as me këqyrë, as kur gjo. E nën kryetari komunës Lulzim Blakaj, thosë gjatë këti viti parashikohet të intervenohet në këtë zonë, duke ndarë edhe linje bugjetore. Është problemi çështja e kanalizimit, është çështja edhe infrastrukturës, do thotë edhe asfaltimit të asaj pjese. Për momentin, në planifikimin bugjetor për vitin 2018, për baj, për atrajan, është para po një kanalizim baj bajic, që përfshin atë anën e kundër të kësaj për ku po flasim kësaj rrugë, ndërsa për atë pjesë është para po asfaltimi rrugëve. Në për lokalitetin e banjës, për vitin 2018, kemi planifiku 70.000 euro, asfaltimin e rrugëve lokale, kështu e kemi emërtu atë projekt, me qëllim që të asfaltojmë jenë me të disa segmentet të rrugëve të voglat, pa asfaltu, po ashtu është para po amë që të bëhet edhe ndryshimi, jasë e pjesë në banjë, edhe partimi i trotuareve deri te kjo rruga regionale pej Mitrovicë. Po nëmet asfaltimin, po me kanalizimin, për shkak që aty po kundërmoni dhe është e pështirshme edhe në kalu dhe... Jemi të njoftu me atë problem, unë e shpresoj që me rishikimin e bugjetit do të gjinden mjetet për, pasi që është një segment që mund të mbulohet me jo me mjetet konsiderushme, me një sasit mjetet pak ma të vogla, do të shqyqojmë për me rishikim të bojmë kanalizimin edhe në atë pjesë. Në banjë, po thamë në banjë në shumica e banjës, është e mbulume me kanalizim, kjo është kanalizimin ndërtuo vite ma heret, një po kanë betë edhe qëto segmentet rrugve, po që kërkon lidhe në kanalizimin kryesor. Në ditët në vazhdim, pritët të shihet se si do të intervenohet në këtë pjesë, ku një numri konsiderueshëm i banorve u takon komunitetit egjiptian.
Pas një pauzë të gjatë është riaktivizuar klubi futbolistik egjiptian Fari Vraniqi. Udhëhecit e tij thonë se kanë nevojë për mbështetje institucionale, derisa kanë organizuar një turnir ku garojnë të rinjët e lagjeve. Kanë pauzuar një kohë të gjatë, por dëshirën për futboll e kanë më të përhershme. Të rinjët egjiptian sërisht kanë mundësi të merren me këtë sport të popularizuar, por udhëhecit e këtij klubi kërkojnë mbështetje financiare në mënyrë që të kenë kushte për të zhvilluar aktivitetet e këtij klubi. Ky turnir i cili po bëhet sot në kuadër të rinisë komunës Gjakovës është një lloj turniri për hir dhe vetorit pavarësisë Republikës së Kosovës. Na si organizat apo si pjesëtar të komunitetit kena vendosë më anë këti turnirit me manifestuar dhe na me qenë pjesëmarrës të manifestimit dhe të vjetorit. Sa ekipe janë prafërsisht dhe qa du të ndahen për ta përfundim? Tu marim pjesë 10 ekipe, duke i përfshirë gjitha lagjet e komunës Gjakovës. Dhe më thonë, Piskota, Bërkosi, Kolonia, lagja Sefes, lagja Qërimit, lagja Qylit, dhe më thonë, komplet komunës Gjakovës. Do të ketë disa mirë njoje, për lejtorët më të mirë dhe për ekipin më të mirë. Që kena pas mundësine financimit. Ndërsa të rinjët që janë aktivizuar presin mbështetje dhe kërkojnë të kenë sa më shumë aktivitete. Fari Vranici është aktivizu se ka pas një pushim shumë të gatë në asë rini e në mundu më aktivizu edhe një Fari Vranici. Në përmjet organizatës, ojë që Fari Vranici. Ta është të mbojt një turnir, e kena mbledhë 10 ekipe, po mundohemi nxjerr do talenta për që të ardhen me pas një klub po të futsalit, jo futbollit madh. Po tash na si rini e kemi marr pak iniciativën, sa ata që kanë pushu pak begi shumë, tash ta kthyrim. Ne e kemi fillu, shpresojmë që kena me nxjerr mbështetje edhe në të ardhmen. Po tash na i kena ftu, po kena pasën vesh shurdhët, po shpresojmë që në të ardhmen do të ndivoj dikush. Ekipi jon që tash sa po fitoj, ka luajë shumë e mirë, po domethënë fituam me penalti kundër Piskotës. Mendon që duhet me pas ala kësi aktivitete për rinjë? Normal që duhet me pas kësi aktivitete për rinjë, sepse rinjëa gjithmonë do me thonë bashkëpunojmë, jemi grumëll dhe veshpërsojt, të nëherë do me thonë kjo aktivitet me vazhdu në tardhmen. Kjo aktivitet është në bështetur nga zyrja për komunitetet dhe këthim, e që kishte për qëllim zhvillimin e sportit të komunitetet, por edhe shënimin e 10 vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Mbetet të shihet se sa do të gjinden mjete që ky klub të të vazhdoj se funksionuari edhe në të ardhmen. Shikues të nderuar, kaq për këtë javë, takohemi në javën e ardhshme.